Sot në gjumat, begatoft i madhi Zot, nderoft i madhi Zot, lartsoft i madhi Zot, ka arë në gjami vetëm e njetin e sinqer, ka arë në gjuma, po ka arë vetëm për kryusin e qejve dhe tokës që të kryoj atë që zbriti Kurani dhe dërgoj profetët, të fali madhi Zot në qofë se qeni sinqer, dhe ka arë vetëm për atë. Ka thënë e fundit, dhe me këte e mbyllim, ta japin a hatëm, leu e tëjtë një bi kurabi lërde khataja, thamë ke arë mu me gjinafe sa është gjithë tokë. Thumë me lëkejtë një latë të shriku bishej a. Pas taj më vje mund takimin tim djetë gjykimi dhe tisë më ke shoqëru shok. Ati që më ke adhuru ma ke bërë mu. Të pasër të sinqert, pa urtak, pa birë, pa vare, pa malet shenjta, pa gjëra që të largojnë nga i madhi Zotë ose i bëjnë urtak ati. Gjinave ti ke bu sa është toka. Por më ke ardhë thot atoj adhurime, më ke njo vetëm mu që jam një dhe një vetëm, sundu si kryusi dhe adhurime dhe ato që i ke bërë mu, gëfar të lek, tha unë të dvi sa gjithë toka me falje.